E presidentja Vjosa Osmani e ka përshëndetur marrëveshjen arritur për dokumente duke falendëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian për kontributin e tyre. Reciprocitet e barazi. Liria e lëvizjes është themeli i shoqërive demokratike e i vlerave evropiane. Republika e Kosovës çdo ditë më shumë po kontribon në paqë dhe stabilitet. Falendërime e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për rolin e tyre mbështetës. Do të vazhdojmë pandalshëm angazhimin drejt njohjes reciproke, ka shkruar presidenti Osmani. Ndërkohë kryeministri Kurti nuk ka folur për marrëveshjen arritur mes Kosovës dhe Serbisë, që bëri të ditur përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme Josep Borrell. Kurti në rrjetin social Twitter e ka publikuar një intervistë që e ka zhvilluar rreth një javë më parë për gazetën gjermane Die Welt. Kryeministri Kurti, krahas intervistës, ka thënë se reciprociteti duhet të jetë fryma e zgjidhjeve parimore. Kurti tregoi se një javë më parë për gazetën gjermane ka folur për masat reciproke për targat e makinave dhe dokumentet hyrse dalse me Serbinë.